Antonella habitu me deklaratën e saj, kur dola nga Big Brother VIP, nuk e dija kush. Ishbanoria e Big Brother VIP Albania, Antonella Berisha, ishte eftuar në një emision për të rikthyer edhe njëherë eksperiencës së saj në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Ajo ka folur për natën e parë kur ka dalë nga Big Brother VIP. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku shprese i mereshin mend dhe nuk e dinte se kush ishte. Atë natë kur kam dalë, kam hipur në makinë me motrën dhe më mereshin mend dhe se dija kush isha. Mamin e kishte zënë gjumi. Më tha pse e bër kaq e qetë, se jam tip që marr zjarr direkt. Më shumë doja të vija në provë durimin tim dhe besoj se ja kam arritur më së miri. Oferta e Big Brother më ka ardhur vetëm pak ditë para se të hyja. Oferta zyrtare erdhi një javë para se unë të hyja. Kisha parë primet, por nuk i kisha studiuar personazhet, ka thënë Antonella. Ndërsa sa i përket synimit të saj për të mos krijuar lidhje brenda shtëpisë, Antonella u shpreh. Do vihej epiteti, kjo vdish për burr. Nuk kisha sukses në emision dashurie. Pas daljes jemi takuar me raste me Piemin, Sarën, Daxin, Angelin, Trixon, Donaldin dhe Fifin. Ndërsa për konfliktin e saj me Monika Lubonjën, të cilës i bërtiti se i kishte shkelur këpucët duke i thënë kujdes bëjnë 800 euro ato këpucë, ajo ka thënë, unë jam manjake për veshjet, pasi sigurisht që më pëlqejnë shumë.